diku nuk mund të sigurohet uji i pishëm, e diku tjetër ata derdhet kot. Në rrugën Zenel Bajraktari në kodrën e Trimave në Prishtinë, banorët thonë se ka kohë që këndej humbet një sasi e madhe e ujit. Që sa e keni këtë problem? Pi viti tri gati. Ja. Më është kanarë dhe kanë këshu, kanë gërfu që to kërgjo mo, pi që tjetë më së këmë po. Këta thonë se faji është i usilë që nuk për agën të asanoj gjendjen. Më në zonë verës të lotë dishka për shumë për jashtë, a mëni se s'ka uj bëllë. A këtu në që një vjetë gati dhe u shpërtuj pi viti tri, nuk ja kërkush me në reqen. E njëftimin për humbjen e ujet, thonë se e bën disa herë. Letë herë mas pak të thiri ka me që aty këmë punu e një. Kur kush së zvjen. I ditë sa një në konë veç kanë ka përcyje me kjerë, kanë thonë s'kemë sharë me prej asfaltit. Por drejtori teknik i ujësilësit në Prishtinë, më hënë të jetë në DNI për një rjedhjet të tilë. Zakonisht ne marrim informacione prej qytetarëve ose prej inspektoriatit apo prej institucioneve ndryshme kur ka shpërthim të gypa ose kur ka rrjedhje uji siç e njohim. Ik bisedova me ekipet dhe ekipet tona përveç një rasti i cili ka qenë brenda një oborri privat, nuk gjetëm që kanë njoftuar qytetarët përmes numrit kujdestar. Gjafa i tha klanit se ekipet e usjellësit do të ndërhyjnë të premten për të ndaluar këtë rrjedhje.